që 36 vjet jeton në këtë vend. Por Muhamet Ismailit nga Komoglave e Ferizajt i ka dal një problem tani. Toka në të cilën e ka shtëpinë ndërtuar, po dal të jetë e komunës. E ky lajme ka befasuar 69 vjeçarin, i cili është i bindur se e ka të trashëguar. 58-ën, këtu ka kositën baba, livadhe, une maj men, pak e shumë, nona më ka pas marrën në gjep. Janë konë shilën e keqë që të pare, e pa të lëshush gjepin në shilën. Në fakt, e gjithë parcela në të cilën ka ndërtuar shtëpit edhe vëllezrit Ismaili figuron të jetë në pronësi të komunës, derisa familjarët nuk kanë asnjë dokument pronësie. Komuna, si komuna e do të me gjetën në Tali, pra në nënkuen e Turkijës. Emri Ismailit, por edhe i gjithë të tjerëve që shfrytëzojnë pronën publike, u publikua nga ana e komunës e Ferizajt në një dokument të quajtur si lista e uzurpatorve. Mirë po para publikimit të tyre, zyrtarët komunal kërkuan lirimin e tyre. Zyrtarët e drejtorisë së pronës gjeodezisë dhe katastrit ku kanë njoftuar qytetarët të cilët kanë të uzurpuara hapësira të caktuara komunale, qoftë në fshat, qoftë në qytet, se të lirohen hapësirat në kuptimin e vullnetshëm, në mënyrë të vullnetshme. Megjithatë, kryetari i komunës tha se për të mos u larguar banorët nga pronat, ka një zgjidhje. Nesër do të mund të merreshin hipotetikisht nga po të njëjti qytetar, po gjithsesi sipas procedurave ligjore, respektive sipas vendimeve që do duhet të kalonin përmes kuvendit të komunës. Aliu tha se për këtë vendim të komunës së Ferizajt janë të njoftuara edhe autoritetet tjera, përfshirë prokurorinë e policinë.